Bingo. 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 Oh, belaget du bringst Bingo, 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 Bingo. Du. Aha, opa. Me tra me të vërtet, qa kishë me bëma ato parë? Ka i kishë investua, kishë bledi qka, kishë shku di ka, qa kishë me bëma? Kisha shku në pushime. A, vjena ti me muë? Po, po jo me ty, unë kisha shku të nana jeme, se që 2 vjetë nuk kom qenë. Vërtet nuk vjena? Kamarjerë! Një shishe verë edhe 2 gota. Shishe verë? 2 gota? Ti edhe unë me pi verë? Dëgjo, unë ika e ti pi me bingon tënde. Bingo! Verë! Bingo ime, oj grue, bingo, grue, oj bingo. Koke bu? Bu një goti valigjet. E? A, ka diçka të reja? Ro. Ro për ima? Ku përshkojnë? Ku përshkojnë tash? Unë e përshkojnë përshime ti të nona jote. Bingo, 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 bingo.